Vrasja e minoritarit Konstantin Kaçifas në bularatë të Gjirokastrës pas përplasjes me armë me forcat RNA tronditi jo pak klasën politike mes dy vendeve. Ministri i punëve të jashtme të Greqisë, George Katraukalos, u ka dhënë ultimatum autoriteteve shqiptare që të dërgojnë me njëherë trupin e Konstantinos Kaçifas në Greqi. Gazeta greke e Kathimerini raporton se dhe familja e 35-vjeçarit ka kërkuar nga autoritetet shqiptare që trupi i Konstantinos të dërgohet në Greqi për t'i bërë një ceremoni varimi. Kemi sqaruar prioritetet tona që në fillim, të qartësohet çështja deri në fund për të mbrojtur deri në fund të drejtat e vëllezërve tan grek që jetojnë në Shqipëri. Kjo pas britur në kompromise dhe duke mbrojtur këto dy prioritete. Gjithashtu duhet të mbrojmë dhe marrëdhëniet bilaterale, ka thënë ministri Katraugalos në një intervistë. Kurse avokatët që përfaqësojnë familjen Kaçifas kanë thënë se brenda kësaj jave trupi i tij do të transportohet në shtetin Helenë.